Të nderuar qytetar, sot dua të uroj një vit të mbar akademik për gjithë studentët, e sidomos për studentët që ulen për herë të parë në auditoret e universiteteve. Një urim për pedagogët dhe stafet akademike, për punën e tyre të palodhur, për kushtimin dhe pasionin e tyre për këtë detyrë fisnike. Por ky vit akademik i gjen Universitetet Shqiptare në ditën më të vështirë, të braktisura nga një pjesë e madhe studentëve që zgjedhin të largohen nga vendi. Universitetet Shqiptare hapin sot dyert ndryshe nga vitet e tjera. Në auditoret e universiteteve u ulën sot rreth 1000 student më pak se vitin e shkuar. Mbi 11000 aplikime janë bërë nga maturantët shqiptar në universitetet e huaja. Pra një në tre maturant ka zgjedhur të shkollohet jashtë vendit. Përgjatë viteve të fundit, kemi humbur rreth 50000 student. Interesi për degët prioritare që u incentivuan nga qeveria është pothuajse zero, një tjetër politike dështuar. Degët e mësuesis janë gjithnjë e më pak të kërkuara, sepse mësuesi nuk paguhet të paktën sa kolegët e tij në rajon. Në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, në degën e fizikës, janë regjistruar vetëm 10 student. Në kimi vetëm 12 student, në matematik 25 student. Bëjni llogarit vetë se cila do tjetë e ardhmja e mësimdhënies në Shqipëri nëse do të vijohet me këto ritme. Degësi peshkimi apo zootehnika rrezikojnë të mbyllen, pasi të regjistruar janë vetëm 6 student. Në universitetet e rrethëve, regjistrimet kurren çdo vit në mënyrë progresive. Universiteti i Gjirokastrës hap sot dyert me 1/4 e numrit të studentëve që kishte disa vite më parë. Kjo është përgjigja që në fakt të rinj shqiptar po japin kësaj qeverie dhe politikave të saj arsimore të dështuara. E nisim këtë vit të ri akademik me pedagogë që janë në grevë, e në protestë prej javësh, sepse janë të keq paguar dhe me financime për kërkimin shkencor janë të fundit në rajon. Prej javësh kërkesës të tyre të drejtë për rritjen e pagës, të paktën sa kolegët e tyre në Kosovë, qeveria i është përgjigjur me arrogancë e mospërfillje. Për të ardhur në përgjigjen tallëse për rritjen 7% nga qeveria, e cila çuditërisht ka para për instalacionin argëtues të kryeministrit me vlerë 4 milion euro, por kur vjen puna për pagë dinjitoze të pedagogëve, kjo qeveri nuk ka para. Kjo qeveri nuk ka para as për rritjen e financimit të kërkimit shkencor të paktën 0.3% të prodhimit të brendshëm bruto. Ndërkohë që edhe në progres raportin e fundit Bashkimit Evropian theksohej që është shumë larg standardi të Bashkimit Evropian, i cili duhet të jetë të paktën 1% të prodhimit të brendshëm bruto. Po për studentët, çfarë mbështetje dha kjo qeveri në këtë krizë të rëndë ekonomike që po kalojmë? Zero mbështetje për studentët në paketën e fundit rezistencës sociale. Për këtë qeveri, ata nuk ekzistojnë si kategori që duhet mbështetur. Studentët e nisin vitin e ri akademik në vështirësi shumë të mëdha financiare, të prekur direkt nga rritja e çmimeve. Mira student dhe familjet e tyre duhet përballen sot me qera që nisin nga 300 euro, me çmime të rritur të ushqimit, kosto të shtuar të transportit publik, kosto të rritura të librave, veshjeve e tjerë. Javë të tëra në protest, me një peticion online që ka marrë 6000 firma, dhe çfarë kërkojnë? Mbështetje financiare sa Kosova, 100 euro në muaj mbështetje mujore sa bashkëmoshatarët e tyre në Kosovë. Edhe sot, në ditën e parë të vitit akademik, ata nuk kanë marrë asnjë përgjigje nga qeveria shqiptare. Nuk ka asnjë vendimarrje, nuk ka asnjë mbështetje për ta. E në vend të deklaratave propagandë, qeveria dhe Ministria e Arsimit duhet marrin vendime, të bëjnë detyrën, të mbështesin studentët dhe pedagogët. E këtë duhet bënin sot në fillimin e vitit të ri akademik. Por nuk mund të bëjnë këtë, sepse Edi Rama dhe qeveria e tij e shohin zhvillimin te krimi dhe jo te arsimi. Kjo qeveri nuk ka prioritet arsimin shqiptar. Kjo qeveri
e ka rishikuar buxhetin 2 herë gjatë këtij viti. Në mars e ka shkurtuar në mënyrë drastike buxhetin e arsimit universitar dhe fondet për kërkimin shkencor. Buxheti për universitetet nuk u rrit as në aktin normativ të korrikut, pavarësisht se të ardhurat në buxhet u rritën për shkak të rritjes së çmimeve me plot 500 milion euro. Por ndërsa qeveria pasurohet, studentët, pedagogët, qytetarët varfërohen çdo ditë. Ndaj ne besojmë që është emergjente që arsimi të kthehet në prioritet kombëtar, pasi vetëm në këtë mënyrë mund të frenojmë largimin masiv të trimve dhe intelektualve si pjesë e agendës të rilindjes për shpopullimin e vendit. Ndaj mbështesim fuqimisht protestën e pedagogëve dhe studentëve, të cilët janë bashkë në këtë betejë për një arsim cilësor, në këtë betejë për një pagë dhe trajtim dinjitos. Faleminderit.